Debati për hapjen e dosjeve dhe ligjin e ilustracionit pritet të marrë shumë kohë në komisionet parlamentare. Çështja më e debatuar politikisht gjatë 24 viteve të fundit pritet të ndes debatin politik në tre komisionet parlamentare, në atë të, të ligjeve, në komisionin e sigurisë dhe në komisionin e çështjeve sociale. Kjo jo vetëm për shkak të impaktit që ka kjo çështje, por edhe për shkak se në kuvent janë depozituar dy projekte, një nga qeveria dhe tjetri nga shoqëria civile, e firmosur nga deputetët Mesila Doda dhe Shpëtimi Drizi. Në një intervjist për anjë report, Zonja Doda thotë se ndonë se dy projektet i referohen shembuli Gjerman, ato ndahen në mënyrën se si trajtohet lustracioni për largimin nga postet drejtuese të personave që kanë shërbyrë gjatë regjimit komunist. Ne kemi kërkuar një lustracion, përshoqëria Gjerman lustracionin e ka bërë dhejë në nivellin arsimtarve. Drafti qeveris nuk parashikon lustracionin, drafti qeveris parashikon marë informacioni lidhur me këto persona, me këto qështje për cilat kemi thollor. Zonja do të athot se parlamentarët kanë shansin që me qëndrimin që do të mbajnë në raport me ligjin të përzaktojnë dhe qëndrimin e qartë për këtë qështje. Duhet i bëndë thire në dërgjegjës tyre, persona që nuk kanë skeletën e të kaluarën e tyre, persona që nuk kanë mëkatën e të kaluarën e tyre, ato duhet shfaqen dhe duhet të japin me votën e tyre, mendimin e tyre. Ato të cilët nuk do japin vendim për këtë qështje, Uh, janë personat dhe cilët do të dëshirojnë që të vazhdojnë të mbeten të lidhëm me të kaluarën. Deputetja e Partisë Demokratike e thotë se kjo të fështë i ka tërhequr dhe vëmentin e intelektualve të institucionëve të rëndësishme ndërkomtare, e po ashtu nga një anketimi Konrad Adenauer, rezulton se 80% e popullësis kërkon hapjën e dosive të regjimit komunist.